Kryeministri në detyrë i Kosovës, Ramush Haradinaj, është paraqitur këtë të mërkurë në Hagë, pranë prokurorisë speciale për krime lufte në Kosovë, për të marrë në pyetje, por Haradinaj ka zgjedhur të mos i përgjigjet asnjë pyetjeje. Sot jam paraqit si i dyshuar, për me kryu obligimin ligjor, në bazë të një fteshe të prokurorisë speciale të dëmave të posaçme, kom pranue këshillën ligjore, pra që mos me u përgjigj fare në pyetje, por nuk ka një materie, një përmbajtje me cilën jam njoftue për çka bëhet fjalë, po me që ligji ma lejon, pra këshilla ligjore ka qenë që mos me hy në diskutim të përmbajtje. Edhe ish kryetari i Kuvendit të Kosovës, Jakup Krasniqi, ish zëdhën në si UÇK-s, u paraqit pranë prokurorisë speciale. Si Haradinaj, edhe Krasniqi zgjodhi të hesht. Ne kemi një obligim që kemi pasë që tamë një ligjor, besë që kemi detyra dhe obligimet që kemi konfirm ligjor që janë në fuqi. Kërkes për paraqitje kanë marrë gjithashtu i shefi shtabit përgjithshëm të UÇK-s, Bislim Zyrapi, i shantari këti shtabi Sokol Bashota, i shefi një zonë operative Shukri Buja e të tjerë. Haradinaj udhëtoi drejt Hagës të martën, 4 ditë pasi dha dorëheqjen nga posti i kryeministrit të Kosovës. Prokuroria speciale është një nga dhomat e gjykatës speciale që trajton pretendimet për përfshirjen e ish-pjestarëve të UÇK-s në krime të luftës në periudhën 1998-2000. Haradinaj ka qenë komandant i UÇK-s dhe kjo është hera e dytë që ai jep dorëheqje nga pozita e kryeministrit për të përballur me drejtësinë në Hagë. Hera e parë ka ndodhur në vitin 2005, kur është akuzuar për krime lufte nga Tribunali Ndërkombëtar për ish Jugosllavinë. Haradinaj është liruar dy herë nga akuzat që lidhen me luftën, në vitin 2008 dhe pastaj në vitin 2012. Prokuroria speciale nga janari i këtij viti ka intervistuar 10 ish luftëtar, por Haradinaj është zyrtari më i lartë i ish ushtrisë lirimtare të Kosovës, por edhe institucioneve të Kosovës që merret në pyetje nga hetuesit.